në futbollin e Kosovës, klubet çdoherë kanë pasur telashe në aspektin organizimit. Por është një ekip që po shfaq një seriozitet maksimal sa i përket kësaj pune. Normalisht, kur klubi mobilizohet si duhet, edhe rezultatet nuk mungojnë. Tri fitore në tri ndeshjet e para të sezonës e volosin këtë skuadër si një prej pretendentëve kryesor për inkuadrim në Super League. Prishtina e Re është themelu si klub në vitin 2020, ka qenë kohë pandemis, në atë kohë emrin klubi ka pas Shkëndija, mirë po pak ma vonë në vitin e kaluar veç kemi vendosë me ndru edhe emrin. Është projekt që është ideu prej, kam qenë edhe në aty edhe bashkë disa më thonë, kolegë të lokalitetit, edhe kemi vendosë me, e kemi pas idejnë me themelu një klub i cili e ka një projekt të cilin jemi ullë dhe kemi detajzu. E kemi shkruajtur një projekt, fillimisht ka qenë projekt 3 vjeqar, e kemi parapa shumicën e detajeve që kemi mund me i parapa në atë kohë, edhe bashkë me aksionarën e sotëm, që është edhe kryetari i klubit, zotë Rustem Pacolli, e kemi prezentu, e ka miratu dhe ka vendosë me hy në këtë aktivitet ose në këtë projekt. Ka ecë jashtëzakonisht shumë mirë për këto vite si klub, është klubit me ecurinë është më të mirë që ka pas vitet të fundit në futboll, po që ka shumë rëndësishme i kemi kushtu shumë rëndësi detajeve organizative, stabilitetit edhe financiare dhe të më thonë organizative dhe gjitha detaje tjera, sepse në vendin tonë klubet ose sporti kështu kushtimisht e ka vujt këtë pjesën e organizimit të mirë fillt. Jemi mundu me të regu përqysh prej ligës të rejtë, kur kemi garu dhe kemi rukëtu, kemi të regu një vetë lartë organizimit, seriozitetit, qasis, të profesionalizmit, edhe po besoj që ka qenë një suri shumë e mirë, sepse gjdo vetë tuj se jemi në gjitë nga një ligë, vitin e kalum e dim, dhe me thonë, për një pik, ose për pik njëta nuk kemi bo kampion, ma ndajnë barajsh nuk patëm fatin me kalu barajsh në Superligës krejt në fund. Kjo klub si projekt është bo për Super League, do me thonë, kërë është bo në ligën e tretë është bo projekt për Super League, nuk është rastësore kur gjo e curia ose suksesi që ka pas klubi, sepse që atëherë kemi bo klub për me qenë pjesë e elitës futbolit kosovar, por kemi dashtë gradualisht me ndërtu identitetin tonë. Unë jam Samir Sadrio, jam tash këtë vetë kapitani ekipës. Jëmë pjesë e ekipës tashe 3 sezona, gati pe fillimit, pe themelimit të grupit të ekipës. Atmosfera në grupë është në ekstrem shumë mirë, pe fillimit, do më thonë, qëllimi ka qenë për me arritë dhe këtu ku jemë, dhe po menej plan, krejtë atmosfera në mena grupit e ka bo që me arritë këtë suset që e kemë. Fillimisht, ku kem ardhë në Ligë 2, kem dështu në vitin e parë për me inkuadru në Ligë të parë dhe mas nej e ka bërë një mobilizim më të mirë të ekipës, gjatë që ka ardhë dhe treneri i ri dhe ka pru një frim të komplet të rejtë mrena grupit dhe bost kësoj filozofie trenerit, idis që ka pos treneri me neve, ka bërë një grup që në ka bashku shumë dhe menej që cilësi i suksesit ka qenë gjithë atmosfera me në grupit e mirë. Muj me të premtu që veç më angazhimit s'ka me mungu të asë njani lejtore dhe këna me luftu dhe në fund. Shpesojnë që këna me fitu këtë lojt. Ndezje, unë jam Asit Berisha, si vjetë e marë pjesë e Prishtinës Re, një klub me ambicjet mdoja, synim Superligën, lojtja kemë njësë shumë mirë, se cilën lojë fitore, edhe për zdoj lojë që kom kontribu me golla. Po mënona me bërë zdoj lojë gollë, po më rëndësi është 3 pikë që ti marim për zdoj lojë, dhe të arrim në kodrimin e Superligë. Atmosfera shumë mirë, djemë shumë mirë, trenerë shumë mirë, kërësia shumë mirë dhe shpresoj që gjithë shkatë me shku në bëjgjë.